E hedhim në tepsi. Tek petët. Do ndihmë. Jo. Mos lot kaq shumë. Tani. Do fillojmë të mbledhim petët. Hedhim pak vaj në çdo petë. E, mund ta lini kaq e bëjmë edhe unë e bëj zakonisht, që e lë të hapur mesin, po tani me që është tepsi e vogël, i bëra petë të mëdha dhe që kështu do mbulohet dhe mesi, nuk ka gjë se do bëhet si puna e bugacës, që e themi neve. Pak vaj për mbi të. Ja dhe e mbuluam. Siç u thash, u mbulua gjithë kë. Kjo prapë bëhet shumë i shijshëm. Ja dhe qumështori. Edhe ka në të shpjek për bukuri. Ta nuk ashtu thot. Shikoni? Yummy. Do ta mbulojmë pak që të zbutet. Po shih sa mirë që është. Do të nxjerrim një copë, ta presim të shikojmë se si është bërë. Edhe brenda. Shikoni sa e mirë është bërë. Yummy, yummy, yummy. Të na bëj mirë o njerëz. Është i nxehtë tani, nuk e lëvizim dot, na shkrihet.